Kujdesi ndaj higjienës personale është një nga parandaluesit kryesor të shumë sëmundjeve. Me 10 sëmundje infektive e kanë burimin tek papastërtit dhe mungesa e higjienës. Masat profilaktike dhe normat e pastërtisë në islam ishte titulli i ligjëratës së profesor doktor Bedri Bylykut, që u prezentua në ditën e 4 të ekspozitës Mrekullitë Shkencore të Kuranit, i organizuar nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam dhe Organizata Ndërkombëtare e Mrekullive Shkencore në Kuran dhe Sunet. Në ligjëratën e tij, doktor Byliku ju referua fakteve shkencore që shpjegohen në Kuran mbi rëndësinë e pastërtisë në Islam. Duke u bazuar në eksperiencën e tij 60 vjeçare si mjek, doktor Byliku shpjegon se shumica e sëmundjeve që vijnë nga mungesa e higjienës së gojës dhe trupit shfaqen kryesisht pas moshës 40 vjeç, ku më të përhapurat janë sëmundjet e zemrës, veshkave apo stomakut. Sipas tij, vetëm në 1 cm katror të mjedisit që na rrethon gjenden 1 deri në 5 milion mikrobe, ndërsa nga një larje të trupit ton largohen rreth 200.000 mikrobe. Për higjienë e trupit, duke u bashku me përgatitjen për të hyrë në namaz, edhe rëndësia mund ka të rrit vëmendjen veçanërisht se si edhe sa mirë e përshkruan higjienën për sëmundjet të lëkurës, për sëmundjen e dhanëve, për sëmundjen e grykëve dhe për tjerë tjerë, që edhe ato japin shumë komplikacione, shumë sëmundje që kalojnë nëpërmjet gojës, nëpërmjet hundës, nëpërmjet lëkurës. Si pas ti, Kurani është një thesari pa shtershëm diturie që nuk përfundon me një lexim, por kërkon një studim të theluar për të kuptuar mesazhet që ai përcjell. Janë të dhana që të tilet kanë dalë për para 1400 vjetëve. Kjo me të vërtet, po të mendosh pak, jo shumë, që Kurani nuk ka asë një ndryshim, asë një presje, miri ju bën pytin, si ose mundun për para 1400-1500 vjetëve të shkruhet kjo gjë. Kjo është një super mrekulli. Është libër i të vërtetës, është libër i përparimit, me të cilin neve sot akoma mësojmë gjëra që nuk i dim. Si është mundur që mos pësoj në ndryshim Kurani? Edhe kjo je një vlerë të jashtë zakonqme, se është fe vërtet, është një fe që të mushmenjen, është një fe e përparimit. Profesor doktor Bedri Byliku ka marrë pjesë në simpozjume dhe kongrese të shumta ndërkombëtare. Në vitin 1964 i është dhënë titulli specialist i tuberkulozit ekstrapulmonar, kualifikim që e përforcoi edhe me eksperiencat e fituara në Pekin, Budapest apo Çekoslovaki. Ai ka udhëhiqur nga ana teknike e sanatoriumet e Vlorës dhe Sarandës. Gjithashtu ka punuar si pedagog i jashtëm në Fakultetin e Mjekësisë për Tuberkulozin. Si një personalitet që i ka dhënë kontribut të vlefshëm dhe emër mjekësisë shqiptare, në vitin 2012 profesor Byliku është dekoruar nga Presidenti i Republikës me urdhrin Mjeshtër i Madh.